Parashikimi i motit në RTS. Nderuar shikues të Radio Televizionit Shqiptar, përshëndetje. Mirëserdhët në përditësimin e motit duke analizuar atmosferën në nivel evropian. Ajri nxehtë saharian që përfshiu gadishullin iberik me temperatura mbi 40 gradë do të zhvendoset gradualisht drejt mesdheut dhe Ballkanit, ku priten temperaturat e larta edhe në territorin e Shqipërisë gjatë kësaj jave. Por vendi ynë, indikuar nga rrymë ajri të freskëta veriore, u dominua nga kthjellime dhe pranitë të vranësirave të pakta deri në mesatare në zonat përreth maleve. Temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlera. Në zonat malore 12-29 gradë, zona e ulët 14-34 gradë, bregdeti 17, maksimumi 32 gradë. Ndërsa Kosova për ditën e martë, moti do tjetë me vranësira dhe reshëshiu në mesdit. Temperatura do tjenë me rritje, 12-16 gradë në mëngjes. Gjatë ditës parashikohen 26, maksimumi 29 gradë Celsius. Për 24 orët në vijim në vendin ton, moti do tjetë me kthjellime në pjesën e partë të ditës. Në Alpe, vranësira do të marrin zhvillim të pasuara nga stuhit të izoluara. Temperatura do tjenë paluhatje të ndjeshme, parashikohen 24-30 gradë në veri, 30-33 gradë në zonën e ullët. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkë, këndajemi këtu, duke ju lënë në shoqërin të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.